Apo ki qef me thonë Ajsan për parime në këtë rast? I kisha thonë gjithë kuj, po Nina Fajtor se... Tregom qka të nervozon mas shumë ti në përdiqëmëri? Në përdiqëmërin tema, në përdiqëmërin... Në përdiqëmërin tënde, kur... Në atë rutinën ditore që e ki... Tash me thonë trafiku që... s'mundesh se po hasë shënkom, në ashtë njerës drejti... që të nëzojnë rrugën të jetë. Jo, heq, me thonë drejtë, një në disa sene që më pengojnë shumë, kur njerës folin me të madhe, okay. Që ofshirin me mu ullë, po dhe nëse si janë me mu ullë, janë dikon tjetër, kur njerës folin telefon, me të madhe, po. Me të madhe, që unë jam kërë që me ty dhe me dikon tjetër, dhe aj tjetër ishtu folin dhe folin të madhe, që s'len kur farë bisede me bu. Kur njerës folin telefon e mundën me dalë jashtë, shambull, nëse jemi në një vonë, mm-hmm. dhe do me folin telefon, për mu i shkojnë mirë me dalë jashtë. Jo me folë aty. Jo me folë aty. Më pengan shumë, pa pasërti janë rrugë të Prishtinës, edhe... Apo ki qef me thonë Ajsan për parime në këtë rast? I kësha thonë gjithë kuj, po Nina Fajtor, se jem kohë një 8 vjetë bashkëpunëtor në ngushtë i kryetarit Prishtinës, që sështë që kem bo shumë ma shumë se të tjeret, po me thonë drejten edhe kur jem kohën me shpendin, edhe sëtë që s'jam, kur, edhe jam politik mati, edhe nashta mundu me t'inglu naive, po kur s'kon kuptu pëse sështë e mundshme me zhjith problemin e pastërtis në një nivel ma t'lartë, që më të thonë në nivel të zvistrës, po shumë anallë, do me thonë me mledh për lëgë, edhe me qudi kod. Krejtë e me ndojnë atë qëta, pësë është ka që pa mundë? Unë e menej që vështë s'ka ndjeshmëri, se unë shpitem e di që shë bëjnë, shpit prendve. Edhe unë këto pajtojmë që nuk është nashta krejtë të kryetare, asë të përgjerë që të ashtë pak edhe të kultura jo, gjithë qytetare. Ajo kultura këtë gjithë, po këtu nuk vinë marë në Betërina. Për shembul, për mu, komunës Prishtinës, edhe në të kalumë nësët, i të projnë miliona euro, dërsa i kemi kontinjerat pak. Vujmë për kamiona që i mledhin, miliona euro, kom ble sana njët, kom ble kërë, kom ble biciklet, kom ble qka duhet, di sa kushton nuk është nëjësan, me i ble 10 kamiona, 20 kamiona të ri, Prishtina, nuk kushton kur gjo. E pëse s'po i mle? Une për një me besoj që s'ka ndjeshmëri. Nuk kam dilem, nuk ka ndjeshmëri për që të punë. Së është sen që është gjithet, pa da një do bem, falem dhe për qështin e shëndecis. Unë nuk e di, a mundot mu regullu shëndecia, sa i përket aparatura, formimin sistemi shëndecore, këjtu se së është që jem njës i mirë, ta është një sanë e di. Nëse i ki pare dhe token, për maranru objekt të ri, se cili qytetare maran, e bele mora shembul, edhe një fshatar, nëse ka tokë dhe ka pare, e gjoni kompanije maran shpinë, për shdo vjetë ka i shpije maroj. Normal. Edhe për logun, ose në beturinat, për me i hek është, për mu në vitë që është një ndjeshmërije. Po, thejem të ajo që mu pëngan, nëse pëdojnë personale private, më pëngan shumë ma për i shgjumin. Se besoj që kjo më t'i të sëna ma shumë ty. Gjithë, me të jam shumë ndjeshëm, edhe dyta ndjeshëm që më ka kalu, vetë në dhe kjo, po. Më mu vanu ushqimi, kur jë med gatë pa ushqim, jëmë kohën jo qenje e... Nuk i durem, do me dhe për kje unë. E, ja, ku më kalu. A i ke kalu, kjo se shmo. Unë e kam ala, do me dhe, nëse jam unë veç du me një arë me honkë. E, ku më kalu, edhe ish mirë me kalu, se... Problem, pak. Osh ma problem me pas.